kërkonte Kunati punë për mua në Montecatini. Ty gjithë shqiptar. Sa vajta Klajdi. Kunati im kërkonte punë për mua. Thoshte, kërkoni kamarier, kërkoni kështu, kërkoni ashtu dhe s'po kishte dhe po kërkonte si quhet ai që rriket dera se rrova fjalën tani. Ai që vjen të pret me valigjet. Ka emri po. Montecatini plot me shqiptar. Mua mi të zor, thosha po. Thosha inshallah ky s'po gjem punë për mua, se mi të zor nga këngëtar thashëm ç'a po ndodh, domethënë pavarësisht se vajta si vajta, ashtu si vajta. E një ditë, 2 ditë, 3 ditë, 1 javë, 2 javë. Ore më tha mua. A nuk shkon ande poshtë nga jugu, më tha mua. Ku nga jugu, thashë? E më tregon Liparin, ishut Eulje. Pra, mes detit, ishull, mal, i kështë gjitha atje, këto që mund të shohë. Nuk gjede punë ty dhe... Edhe përfundova... Për fatin e mirë të Fatin nuk gjeta punë atje. Edhe përfundova lava pjat në Lipari. Që s'nifte kush, s'kishe shqiptar fare. S'kishe shqiptar fare. E 24.000 pjat, poroshin pjatat, po nese mo. Isha dhe dispatcher, po hajtë, s'ka problem. Në qas bosha, 8 mjesit dhe 12 darës. Lere, më se pyet. Gjak. Jo dirës, gjak. Për eksperiencë jetës, pak në ka një mu, me të lonë mes 4 rrugës tani e di se nga të kthehesh. Dhe në fund të sezonit tash, ja që dike me botë e gjë tjetër. Edhe harrova në Itali se dohet merr pjesë me një konkurs, me një gjë tash, në një këngë me që di dhe me kënu kështu, e ke parasysh po. Jeta shumë e shpejtë, ritmi zgjon në 8, në 12 dile nga puna të natës pa pushim, bukna në këm si kal, edhe okej, në fund ja dola. Jam ndier shumë mirë në fund. Edhe bëra për një 4 vjet të gjën. Pastaj fillova u bëra shofer me turistët, biçim guide turistike po në të zezë. E thash, po, miqës. Lese, kemi bërë gjithë. Qa s'kam bërë, domethënë me varkat, kam punuar, i lyje, i shkryja. Ndërtim ke punu? Ndërtim, po. Ma nxite jetën e një zot tim, nese. Italian është pronare? Italian, sigurisht, ma nxite jetën. Po me shqiptar, kishe në këto vide të rarasë me punu? Fatkeqësisht ishin 3 shqiptar aty, përfshirë dhe mua. Edhe unë isha i lirë aty, mund të bëja çfarë të doja, dhe e kam bërë, domethënë. I lirë. I lirë jam kudo, domethënë po thjesht mos kishat kompleksin e kam shijuar anonimatin maksimum, ç'as kam bër. Domethënë flasim punë normale të rëndomta dhe do t'i bëja me kënaqësinë më të madhe, do t'i ribëja.